Shkojmë në hapësirën e intervistës. Tani jam lidhur drejt për drejt me mjekun Erion Dasho në Gjermani. Zoti Dasho, përshëndetje, faleminderit për kohën tuaj. Përshëndetje, faleminderit ju për ftesën. Unë do doja që ta nisnim me zhvillimet e fundit politike në vend, edhe për të ndjekur një zë që nuk jeton për ditë në realitetin e Shqipërisë, po është pak i shkëputur, megjithëse bindjet tuaja kanë qenë në fakt të vendosura gjatë gjithë kohës, por edhe për faktin se Gjermania është lakuar shumë gjatë historive të fundit që kanë pasur në qendër ish zëvendës kryeministren Belinda Balluku. Si e pat ju qëndrimin e kryeministit Rama dhe të shumicës socialiste në parlament, ku për herë të parë ata bën atë që thoshin se nuk do ta bënin asnjëherë, pra ti thoshin Spakut, jo, ne nuk e japim imunitetin e njërit prej nesh. Po unë mendoj se pavarësisht se jetoj jashtë në radhë të parë, ju e thatë që dhe përmendët edhe vetë që e ndjek me shumë interes atë që ndodh në Shqipëri. Sot bota e lidhur nëpërmjet teknologjisë të krijon mundësinë që të mësosh gjithë çka ndodh dhe të ne që jetojmë jashtë Shqipërisë jetojmë njëkohësisht dy realitete, realitetin gjerman ose realitetin e vendit ku jetojmë, por edhe realitetin shqiptar. Dhe besoj se për të gjithë nuk ka patur asnjë çudinë atë që ndodhi me imunitetin e zëvendës kryeministres, pra ka disa muaj që përgatitej kjo seancë e turpshme në parlament dhe nuk kishte, siç e theksova, nuk kishte asnjë dyshim për askënd se Partia Socialiste dhe kryeministri në radhë të parë nuk do ta lëshonte dhe nuk do ta lejonte Spakun të në mënyrë më se të justifikuar dhe të argumentuar në mënyrë shumë të detajuar kësaj radhe, të ushtronte të drejtën e vet dhe të ushtronte atë të drejtë që ja jep ligji dhe ja jep ligji që mbi të gjitha e ka promovuar dhe ka mbështetur gjatë gjithë kohës vetë partia që qëndron në pushtet për 13 vitesh tashmë. Në dhjetore pam me vonesat, me justifikimet, me gjithçka tjetër, me lojrat ligjore, me lojrat me komisionin e mandateve, dhe për të ardhur në përfundim pastaj tek seanca turpshme ku qartazi Partia Socialiste u radhit në anën e mbrojtësve të korrupsionit dhe në anën e atyre që e pengojnë dhe jo e mbështesin reformën në drejtësi. E qartë. Çfarë pasojash mund të ketë kjo? Se natyrisht për shumicën është e lehtë të ngrej kartonin dhe votat i ka, po ndërkohë ne kemi parë që deri tani pas Spakut, prokurorisë dhe gjykatës së posaçme kanë qëndruar faktorit ndërkombëtar, europianët dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Vetë kryeministri pranoi që ka patur një debat me faktorin ndërkombëtar, ai sot e quajti ka qenë një debat konstruktiv që nuk do të ketë asnjë pasojë për integrimin europian. Unë mendoj se pasojat janë shumë plançe të këtij veprimi. Në radhë të parë, në raport me publikun shqiptar, Partia Socialiste dhe Rilindja ka humbur çdo lloj legitimiteti. Pra nuk flitet më për një forcë politike që qeveris, po flitet për një bandë ku antarët e bandës mbështesin njëri tjetrin sepse e dinë që nëse do të rrëzohet një antar i bandës, e ka mundësinë tani më të marrë me vete dhe të gjithë antarët e tjerë për të arritur tek ai që është kryetari i kësaj bande, dhe nuk janë fjalët e mia, nuk janë fjalët e opozitës, janë fjalët e Zotit Arben Ahmetaj, i cili e ka cilësuar pikërisht kryeministrin si një e ka krahasuar në të gjitha daljet e tij televizive si një kapoband dhe si një drejtues, si një jo më një qeverie dhe një partie politike, por si një drejtues si një organizate kriminale.